Dishnica. Dishnica e bukur, dishnica urita, në ditë vrentura me shi e vap, në plurin tent në zagushi unë gjita, u lava me zgurësh atje në spinzurat. Sot për ty do të shkruaj se të dua, poezie shtrejnë më zgjohet thellë në gji, të pi ujin e malin në sopot, atje lartë në krua, në sofra dishnicare të ule me të ri. Sofra dishnicare ngritur me spishash, si un nazar gjendi futur me zgishtash. Në prehri intent dua të ri, të pi ujin intent, si një fëmijë në gji. Një qezme pahuji më njan, një venjë shekullore më thot, shkruaj për gjogën për shogët që si janë. Sofrën dishnicare e ben e zvin dot, të shpëndarë në Amerikë, Australi në përbot. Do shkruaj për bukuritë e tua dhe njerëzit, për pishat, lumin ku lava unë, për këngën e gjelit dhe yllin e mëngjezit, për këngën e bukur të bilbilave në lumë, për taracet e bukura me temblat qershi, për kullën e vjetër të lukës sa më poshtë, për pleqt e vjetër që ngacmojnë si fëmijë, do shkruaj për qepën e kuqe që bëhet në bezortë. Në dishnicë i gjenë të gjitha racat, të bardhë, të kuqe, të zinjë, gjenë farashukun pjeprin që çahet me natë, të emblin e bukur në ngjyrë flori. Mullin të shumë të mbi lumë ke patur, trokaçka e tyre dëgjojnë nga larkë, me kuaj ngarkuar vinin pas bardhur, dishnicë e dashur ke qenë me shumë fatë. Do flasë për belerët e pasur të shumët, për e failin dhe dhorin boksier kampion, në për filmat të shumët të keqen, të lumët, e qefit keqen si që thonë.